met fare, për zotin. Është me të kuqe. Është je budalla o Greca, je si ti budallai, nuk e di pse. Prit ta tregojmë budallajnë të shihni sa të s'ke pa herë Grecën ti kur rri live në për rrugë. Mi i shi rob do hysh makinë se do të vi turp. Po s'më vjen më na turp, s'më vjen turp aty se ti e di që unë kam xhan ty. Po do të vi turp se të bëj si rroth kari unë rrugës. Po s'ka gjë. Ju jeni me sedër, ju jeni kështu, jeni personazhe publik. Kështu jemi, kështu jemi ne nga Lushi, kështu jemi ne nga Lushi. Ha, ndize muzikën Greca. S'dua ta di se jam djalë nga Vlora moj të kapetër. Oh! E, e, ki që asper. Uh, Alex Visha ku është? Ku ndodhet? Si që gocat janë bë kaq kurva më më. Edhe veç bin me rob shtëpi e kiçe për kokë familjes kam taku për 10 ditë mbi për 5 ditë mbi 15 goca për kokë trope veç dun mall bare kështu për kokë familjes. Po unë s'jam si ato. Po i byth. Po s'po them për ty, po them shumica. Unë nuk jam si ato jeta ime. Ti e di që unë jam. A pi mall ti kiçe? Jo. Ha? Ke kap një ke kap objektiv soti? A pi mall? Ke kap objektiv soti? A pi mall? Ke kap objektiv soti? Shikon sy be, s'pi mall, po ti ke kap objektiv sot. Ti s'pi mall. Nuk pi mall, ore. Ore ti ke kap objektiv sot? O vlla. Ke kap një viktim. Ore s'ka kap viktimi qifsha ro po bëj pyetjen, pyet dhe ti ç'a dush. Unë po të pyes o vlla, s'kam drejt me të pyet. A pi mall? Greca më duket se do fillojnë konfliktet që tani. Qepe, qepe, qepe. Urt aty. A pi mall? E është mësuar kështu ky me ato tjerat po. Ua, ki që të pash sot. Ua, sa mirë. Më ku më pe mua di sot. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. 2000 veta, shpërndani live-in. A më çoje këngën. Po çoje këngën më. Prite kur të kthehem se më zive jetën mër burr. E s'do bëjmë një foto, një video, një gjë. Dhe s'dua t'ja di Se jemi nga Lushnja moj Jemi për bër për tu Mas fol babra brutale Se je shumë i pisët nga goja Greca Nuk duhet të jesh kaq brutal Brutal. Po, nuk duhet të jesh kaq brutal. Banal, të jam brutal. Brutal edhe banal. Banal nuk duhet të jesh kështu budalla. Brutal futet për gjë tjetër, është banal. Brutal çfarë do thotë, lutem shumë, se jam nga fshati. Kjo fjala tash që do përdoret në këtë moment është banal. Jo banal, okay, brutal çfarë është? Po, apo ma thu. Mos u bëj brutal o Greca. Çfarë është brutal? I don't know, baby. Sa e ke ngju si fjali dhe veç e thuti? Po. Ka harim, edhe brutal është kur gatu shumë. Sa dru je i qia. Si mund ta përdorësh një fjalë kur s'e di më valla? Çfarë do thot brutal se hoqa ta? Betohu që s'e di. Për zot se do thot brutal është njeri i keq që bën gjëra brutale. I keq është djallëzor më brutal, s'e di ç'është brutal. Brutal çfarë është brutal o ti? Po thuj rob shtëpie që s'e di. Uh, na more mend më se hyra me të kuqe. E di unë qa Në s'dua t'ja di se jam djal nga shega si mor Ari pjesë i ke mbyllë live Mos ta bëj muhabete kështu vari kari. Unë po tallem me ty o Greca, po ti s'po kupton gjë. A je nga Lushnja ti? Po ça mohon vendlindjen tënde? Apo do një ndonjë shalqi kokës? Do në do në shalqi kokës, në po kështu ata. Po i ka të çaj ka do, do duan vëmendje. Duam lek neve, duam lek. Hajde më kapni. A më kapni dot? Jo, prit, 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 prit. Ja le të vi të më kapin herë. Jo, jo, prit. Nëse më kapin, më kapin. Hajde. Prit, onë. Unë iki me të kuqe o bisha. Se... Hajde bisha. O Gret! O, o Gret, e budalla! Yes, I am crazy. Po, o, va, sho nëna. O Greca, o qyqa, woo! O Greca, vash! Hajde bisha. O vllai me Opelin, hajde vllai, ela vo. Ela sto papu. Ela sto papu, o Gret. Ira. Ky është fare, moj po, po. A ke lujt ndonjëherë blur? Blur jo. Blur, ej, mos bëj kështu. A ke lujt blur? Blur ça A ke dalë ndonjëherë demolita? Blur është kështu. Është kështu që bëhet atje. Si? Në draft, pra drift ça është. E gjeti draft me rob ajo është. Drift. Blur dhe moj blur, a ke lujt ndonjëherë blur? Të nxjerr demolita unë. Pa. Ça është blur? Lej mutin aty kishe, lej, lej, shtyp nosën, shtyp nosën. Gjuj predhën, gjuj predhën. Hidhe predhën. Bëj hapsen, bëj hapsen ti se jena afër, bëj hapsen ti këtu. Ba. Se jam djalë nga Vlora, vaj, të the Flori. A zuri makina? Jam seriozisht. Jo, motrën time nuk e zë makina, kështu që rri i qetë. Po kjo, s'del nëpër kamera? Jo. Nuk është. Se si do bytha. Po ti më the ke qef Ka qef të bëhet të famshme, po jo, nuk e di për momentin jemi me mëdyshje, ta bëjmë të famshme vajzën po apo çfarë di me bë ajo goca, çfarë profesioni ka? Ajo është një vajzë. Çfarë profesioni ke me motër? Ajo është shoqja ime që po flet Gresa dhe nuk flet, sepse oh, nuk do. Bëka kështu kjo re, dashka. Stop thot. Ah, stop, mendova se më tha. Oh. Hec, hec Greca, hec. Po ja, s'len këta. Këtej, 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 po, këtej. Po, andej, andej. Se jam djalë nga Vlora, moj të e me Flori. Përshëndetje 2000 veta, përshëndetje. Se shkove 2000, e? Shko, ma po, po, erdhe ti dhe unë prandaj shkova 2000 veta. Kë do fuza, hajde ikim te Aleksi, ku e ka Po, shpinë pse? Aleksi? E, jo, po hajde ikim te... Pse ça ka? Fute këtë teko, fute ta lerë kari me këtë teko. Aleksi, po, nuk, ku është Aleksi? Hajde i vem te Po Aleksi. që, Ça ke me Aleksi se shokun tim të re? Po nuk do Aleksi me të çu dy janë për Aleksa më burr se më ka thënë 100 herë kiçën e ça janë këto mos mi sill me taku. Oh, Alex Visha ka thënë kështu për mua? Po nuk ka turp ja të fute po si pështyva Aleksit unë tani. Po, për të pështy se pështyn ti po që ka thënë kështu dhe mos ma sill atë kiçën e kështu. Edhe kur janë live ka thënë mos na fut live ato mos pranu. Ore, të grimishin Po, unë, thot Alex Visha ashtu po. për Po strej mor burr. Ah, motra jote ku është? Ha, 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 ha. Po për për këtë beton që kështu më ka thënë. Mirë, mirë, boll, boll, se do do show ti, do fam tani, po boll. Kështu se natë ke i qifsha ro, po pranoje mor burr, thuj s'më do, ça lidhje ka tash me Pusha, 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 pusha. Po flet me kiçen këtu, s'po flet me pusha. Urt aty. Ja ro budallaj, po tha kam drejtë ngul këm, hajde mushja me një budallaj. Pusha. Pusho, tha pusho. Me gjithë budallan. Ols Lazari, shpirti im, do fus Olsin. Vdes, or ça ke ti? Po Olsin e kena bërë. Ça do me Olsin, ti dashurin time, o shpirti im. O Greca. Më mori Greca, e më fejur sot me Grecën. O Greca. Do bësh. Olsa, më kapët, më kapët në sedër Ols, me rob shtëpie se i kishit pyeti ditë e kiçën, atë ka qi Greca ajo i kishit thënë live. Jo. Po, po. A do bësh një aksident e paguaj unë makinën. Beto. Lidhe rripin mirë. Thuj për kokë familjes që e pagun. I kore i këtyre. Rri, ma jepi si kokë. Kiçe, o thuj më fal, tani o do të humb, do të humb. Për kokë vllait e Ols Nazari jam çuni për kokë familjes më ordiner, më ordiner në Shqipëri nëse s'ja fus aksident, përplas ndaj makinë. Ku, ku ka jetë pa kiçe më vllai, çfarë thotë. Olsi është I thy të gjitha me të kuqe. Do Ols Nazari. Olsi. Lushnjar bash nuk u makin. Ols, gjë pak. Edhe. Në rob shtëpie të bëj pyet ama, mami kisha dhënë nja 500 euro me i qi unë kiçën. Që të japun 500 euro, të kënaqesh ti. Po jo, ça të kënaqem, se s'po qi për kënaqje, po them për hall, a mi jep 500 euro? Të kënaqesh ti Martinelli, të japun 500 euro. Çfarë thua? Me këtë, po tall kari ti me Martinelli më thot më na 500 që në mrapë se nuk e du. A do më japësh 500 euro për show? Do bëjmë show. Po kiçe, gjo, më Ka e shko, ka kap një viktim këtu tani edhe kupton vetë ç'a bën Greca. Po kiçe, a ma për pop rock, a do kishe dhënë e se për një pagesë. Ja. Po nuk ka lidhje. Nuk jam ashtu unë Greca, ti e di që unë kam pas dhe nam diku dhe nuk jam ashtu, i kam... Po vlla, ku drejti pagesë mor burr, kaq me bë show, me Jo, bë, jo, nuk bëhet. me thy tabu. Ja. Me me ty ta thy tabun, ku do Jo ta me thy? mu. Me ty do ta thy tabun. Po jo me mu se me ty thy telefonin unë i shiro, jo tabu, po po them. A shumë i zgjuar ky. Më ku e bukën ti? Ku jeni, ku jeni kështu? Jena në në Laprak. Laprak zemra, përballë automuratit. Dhe s'ke me përmeni çik emrat, qia rop. Çi ke me automuratin? Mos përmen asnjë emër. Çka ke me automuratin vllai tim tire? Ka mundësi mos më përmen emra kur jena live se më çmene. Automurati është vllai im, shoku im, çfarë ka këtu? Ajo kjo rraf na i lënë mos futen dhe se na çojnë. Ama nën hape, hajde na rrafësh ti, hajde. Po ti ishte në emër të Grecës edhe fitosh, po në emër tat fitoj unë. Ja ta shohim. Hermano! Ja ta shohim. Olsi Nazari, Olsi unë e dua shumë për zotin. Po ka njëri që s'doti? Olsi është një Olsi është unë e preferoj shumë Olsin si Po mashkull. pse, më thuj arsye, më thuj tre. Është shumë i mirë. Po thuj tre arsye pse e do Olsin. Tre arsye. Po, çka ka Është Olsi shumë i që është i mirë. mirë? Çka Është ka? shumë i mirë, është shumë i mirë. Çfarë? Është shumë i sjellshëm, është shumë simpatik, është shumë Do hyn Është i do hyn te mirë. i gjë the është i mirë i përfshin gjithë Është i mirë o vlla, është fizikisht është shumë i mirë. E morën Kupton, vesh. edhe si njeri është shumë i mirë Po pse Olsi. pra më thuj tre arsye. Po s'ka pra nuk ta shpjegoj dot, pra është shumë i mirë, kaq, është i mirë o vlla, nuk ta them dot ka këtë arsye. E kupton? besoti Grece këtë? E? Po nuk e besoj më kur se kjo është tip servilje. Prandaj se besoj. Pa arsye, prandaj thash po i tre arsye. Ka arsye. Llogarit me dash tjetrin pa Po arsye. thon mandri, pas ke hap në Sa pas ka prak ma udhin apo. E? E kisha me njonin po. Se jam nga Vlora moj. Të, O i miri nënës ti. Olsi, o i miri nënës ti. Qa na thoni në i gjë të bukur, qa keni bo sot? Asi gjë, nën ja. U takuam para pak minutash, hëngrëm një krep, dhe tani po dalim një xhiro. Jo, jo, mos të hëngrëm krep, hëngra unë krep. Po, hëngri Se krep. kjo s'kishte lek për krep. Sa s'ka s'ka vlerëzi. Unë vetëm ti vllai? Për kokë të rope veç unë nga Olsi. Vetëm ai se s'desha. Si s'desha, po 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 s'kishte vlerëzi. s'ka S'kisha lek Olsi, thaja krep. S'ka në gjë për tu, si 100 euro. Për shaka, për shaka. Gjendje, do është atë. Po pse Grece nuk e pagujte ti? Kujt me pagujtër? Sa interesi kam unë me pagujt krepin kiçës, për ta qi jo, për ta fut live jo, për t'i marrë audiencë jo, për show jo, për çfarë t'ja paguj krepin? Mirë, jepja kiçës tani 5000 lek, të bëj blerje të vogël, çfarë ti doj zemrës. Më thuj arsye, për çfarë? Më thuj arsye. Shef, Po e jo, kena Olsi, grup. ore. Ë? E kena grup kiçën online. Çfarë arsye? Do të më pas arsye? Kiça të pret në 15 sekonda. Vetëm do të na pret në besë. Maja ne o të do me puthë Olso. Puthe, o kiçe, puthe me zor kiçe. Jo, se jo se na bëjnë meme me zor. Ik se aq do kjo Ols. Skape kiçe. E hape dizë se dritën, o Gresa, sa keq duket kjo O muti. qia rob, jena në makinë me burrni. E kuptoj që jemi makinë, po kap keq kamera ime. Dizi çik dritën do do Ols, ç'a të marr projektor. Kjo është zhurmë. 22 O, vjeç. brunet! O, brunet! Ja, këto. Hajde, hajde, se dhe ju kam mangë, se njërin do ta bëj shembull sot, do dhe ju, vi një herë tabelën. Vuri njëri gjo Bols Nazari, me rob shtëpi, unë policat i kam respektu fort. Po vuri, Mos mos ta e shaj. them kështu ta them live, vuri 150 euro gjob. I thash, Po, për çfarë? tha mu arsye, ktheje çik telefonin, shif. Telefoni këtu, a kupton? Më tha mu për Po. përdorim telefoni, jo një ishe, thash, a më ke përballë, po ku ma pe telefonin, ashtu telefoni, thash, Po, po, thash, si më thuti mu përdor telefonin? Atë e di unë, thash, si e di ti, thash, o vlla, më thuj arsye si unë përdor, apo do kari ty, thash, me plotësu numrin me vën gjopën. Mos fal ashtu. Okej, tha, mirë, i thash, vëje gjopën, më vuri 150.000 lekë gjopën, merri me gjysë ore në darkë me atë, se duhet që nga audiencë, thash. Do me thonë, sot në darkë do më merrke me atë ti. Me rob shtëpia, ja kam emrin këtu te fatura, do e lexoj, do e respektoj, do e përshëndes. Rob të shtëpisë është shumë i mirë. Olsi! Mos bëj kështu me shtetin. Ti thjesht Po hule. çfarë mos me bë vllai, për nuk ka arsye qifsha motrën. Asi, Po, gjyq, ne këtë karim ngri tabelën, për çfarë më thot mu për telefon. O vlla, shef telefon, a i pe me sy tuj telefonin këtu, rripin dorë s'bëra si reagimi, thash, a i pe. Po, tha, po kush tha aty, gjove do kalamajt që të thanë se i bërtitet sa çuna, e ndaloj këtë TikTok, ndaloj me telefon. Me rob shtëpie, ai kari tabelën, thash, ngjon njerëzit në për rrugë ti çfarë thonë. Më tha kolegu, më tha kolegu tjetër atje para. A kupton ti çfarë muhabeti? Kot. Hajt mër zotin shyqyr, hajt. Ja, Olsi, nejse, nejse. E di pse të kanë ndodhur kjo gjë, se si ke dhënë krep kiçës o shoh. Po, Jo, vlla, të ndodh përpara. ishte para krepit kjo, se mos kisha marrë 150.000 lekë gjobja, kisha dhënë krepit. Ishte para krepit. Është fare, ky është. E Greca nuk e di çfarë mendon ti, po Gresa dua të bëj një pyetje për të gjitha gocat që po na ndjekin. A je i dashuruar momentalisht jo me mua, po them me në përgjithësi? Jo, jo. Jo, nuk je, nuk është dashuruar. Kam qef i gocë që rrin në Gjermani. Au, a e shpreh këtu në live, ha? Sa ta shpreh unë? Unë për shembull kam qef Ols Nazarin, dua ta kem o vlla, dua ta kem, çka ka? Ols, po jepi i 2000 euro çi era veri për respekt, se Averi është i martu. Po çfarë lidhje ka? Çfarë lidhje ka? Për 2000 euro, për 2000 euro. Pra, do e bëjmë kështu martohu dhe ti. Do ta veri. Martohu dhe ti, a do e tradhtosh burrin me Olsin? Po. Beto. Po. Ti ke tradhtar ti kishe. Inshallah bie nuse aty në fshatin kjo Olc. Inshallah bie. Se do më gjesh ai burrë mati Grecande. Po shin çunat e fshatit me ti, jo se do të gjej burrë, a do tradhtosh burrin? A sa, e di sa shkërrate je, e di sa i keq je, e di sa i keq je, e di sa she, ka kap një objektiv sot ky edhe po. O, vera, është po thot vetë. Ka futi me spond. Po e thot vetë, mo vllai, ça t'i bëj? Jo, ti the për ato të fshatit. Mo ja the do tradhtoj burrin. Po, thot, po. Inshallah del nuse fshatin. Pse që? Ty që do të marr për burrë, ty do të tradhtoj me ata të fshatit. Mu do marrësh Po, do të marr për burrë, po. Me rob shtëpie kiçe, unë do unë do jem i parë që do bëj bamirësi në fshat. Do të marr ty me gru, me gru, do të marr për gru me dokumentat që të qi gjithë fshati vetëm për to. Po fshati im, a shef që erdhi dita që qifsha rob kontribova për ju. Hajde, ja bëra i bamirësi. Do do bësh, do bësh kryeplaku fshatit. Ma futi, ma futi. Kiçe Tereza. Tu bë bamirësi me qirje pilli. Dil me këtë po deshe. Dil me këtë po deshe. O kiçe, o kiçe, veç me Grecin. Unë nuk flas ashtu. O kiçe. Ha. Veç me Grecën nuk të ecë më det. Po qa? Po kështu llaf është, Greca s'ta lën më. A kështu jemi ne nga Lusha të pakapshëm. Kemi ça i bëjmë. Jeni si peshku, ju s'kapni, ju rrëshkisni. Vetëm se mashtrojni nga kokrra e grunit. Ashtu thua ti shpirt. Ashtu thua ti. A, kur ti si ku të vimë në Spanjë të Olsi? S'kemi lekë. Po Grecë, do marrësh kiçen me vete do vish në Spanjë. Jo, ore, Ols, ta harin ty. Se, të ka, qa jemi Ti je më i mirë se mua ti. Nuk jam më i mirë se Po, ti je më i mirë se mua ti, apo je më i gojë se mua ti. Nuk jam, jo, për gojë. Si je bë? Për gojë punën. Për gojë s'jam ishull. Për gojë s'jam ishull. E kuptoj, e kuptoj. E kuptoj. Po e çoj te Top Channel-i direkt atje ta fut studio. Do futesh Se ka i bëj. Top Channel po. Se jam djalë nga Vlora moj. Të mbush me stoli. Të mbush me flori. Qa këngë ka bëj Klevici, O, zoti Gert. Vetëm tekstin i ka qira, nuk më dridhet dora, moj nuk dua t'ja di. Se jam djalë nga Vlora, moj të mbush me flori. Mirë, më Po vesh. Grecë, vetëm Ej, ti ke po. Fute çik të Dario Dokën, fute çik Dario Dokën në Olsi Pazarin. fute. Jo, jo, nuk fus asnjë. Unë do fus vetëm Alex Vishën, po nuk po vjen. Po nuk hyj Aleksi me ty. O, o, ver! A, mos e mdole fix shtek, me rob shtek, me rob shpia, ma jepi çik këtu. A ke qenë bashk, a ke qenë bashk me mu live kur na tha Zio, mos e fusni kiçen e për live kur jam unë? Jo. Ja, thonë Zio këtë punë, qa ke, pse do më zonë dhe Zio? Are. Po ç'e thot Alex Visha, iko pirdh, kur e njoh Alex Visha ti se di e Çoja live, Igor, Igor. çoja live. Po nuk e pranon pra, nuk i vete fare. Ti ishe, ti ishe në fshat, pri. O, Zi, o, o, Olta, Kur e çoja, çoja live nuk e pranon, po. Do me fut, po se pranon. Olsi, për zoti kur e njohën Alexi, ky i ka rënë me dorë o zemra. Po pse, unë s'e se shih Alexin tash se i shih me rob. Kur kam njoh Alexin thotë ky i ka rënë çfarë budalla. Ka ngjon Olta. Ti edhe tani ke me dorë. Alexi thotë, Ore kur e kam njohur Alexi ti i bie me dorë fshatën dore. po tash i shih Kalamaj keq. Po ky edhe tani, ky edhe tani i bie me dorë me kiçe. Po pse çfarë e diti këtë, mo e di ndonjë A se e njoh mirë unë këtë, e njoh mirë unë këtë, e njoh mirë unë këtë, se ta ha faqen, ta ha faqen, ta ha faqen. Se më dridhet dora moj. Të që i më mërzitë Nuk dua t'ja di. E jam djalë Ore. nga Vlora, moj, të Bëj çka të mbush me flori. Ha se s'kam as bateri, 12% kam. Ikni pa, ikni pa. Olsi Nazari. Ikni pa, ikni keni. Po si sa mendimi ke për mua? Të thash për e gocë e mirë, për mua të respektoj edhe pse po shaka. Olsi më tha, Olsi tha, Olsi tha kam shumë respekt për Kiçën, tha sa të vi Shqipëri do e takoj. O, e, a e takove Olës kur erdhën në Shqipëri? S'ka qenë pra Olsi në Shqipëri. Jo, s'po bën kohë, po bën gati 2 javë. Nëse nëse na mund taku bashkë me kiçë. Me kiçë, me kiçë. Greta. Mora vero, se s'u O Greta. Nëse na mund taku bashkë. Do ta takoj Olsin, unë do ta takoj Olsin unë edhe do ta puth faqja. Ke lavazh jot hika unë. I thash atij sa lek boj. A e ngjo? Sa lek boj, Po. thash unë. Sa lek boj, thash unë. Se fillim s'njofti maj. Po, i thashë më mrapa, do ndoshta vjen Olsi atë ditë që më the, pastaj më tha vetë që kishte ardhur. I thash unë sa lek, sa lek bo vllai, i, ke, i ka pagujt pronari për ty, tha vllai. Po, o ve, Nuk po ngjohesh. Mori njëri ka emrin dashnori 3. Na gënjen. Ço hape screen, hape screen. Si që shkruajnë shoka ishin numër, diku Apo me rob shpi dashnori, dashnori 3 nga stile ka shkruaj. Qa kishe është me rob shpi e robi gjithë me nastirit. Po kesh budalla fare. Kiqa, kiqa është bo pis, pis gjashe. Jo treshe. A ça do t'i bëj unë këtij pa hajde. Mirë, mirë, së. Mirë, mirë, së. Mos ja nxjerr nami kiqës. E ndave Po jo nga se unë jam burri vajzë e mirë, jam vajzë e mirë, nuk bëj gjëra kështu. Po pse më thot ky mua kështu ja? Ç'a i kam bërë unë këtit? I kam bërë bullën këtit unë. O kiqe, kështu si jam këtu të shit parkoj këtu me i vend. Po, Parkoj këtu. Ta shty çik sendiljen kështu mrapa, po. Ç'a do bësh? ktheje kamerën ti. Ta shty sendiljen kështu mrapa, të shtrije pak. A do ma marrësh një herë një shishe ujë aty te ta makinë ma sjellësh? Ta marr unë. Çfarë ti dhik, është një gretë. A veros! I ka këto shakat e kripura, po prapë se prapë unë e Rob kuptoj. shtije kiqe, jo si servil, po ja kam thënë edhe mrapa, ja kam thënë edhe edhe në sy edhe kur s'ka qenë për zotin Olsi është shumë më mirë nga gjithë Po, unë e di, unë e kam thënë si Olsi, po. Olsin unë e dua shumë, për zotin. Kam një dashuri për Olsi që nuk e shpjegoj dot me fjalë. Maje, maje, maje për vete kiqë mos e shpjego, se bëhen xheloza këta tjerë pastaj. Është humorist, ky, ky, po ky, ky është humorist i madh, ky, ku e merr bukën ti, ama. Faj bukë. Ah, është humorist i madh, ky, ky. Na ka rënë ekonomia për tokë, për ha nishin pa bukë, pa e pas. Na rrif një çik kiqë me dhe ose dhe ikin tani. S'po na del Terezia për bukë, ha Ama, Olsa. Pa haj, pa haj mishin thatë. Putheje, putheje, putheje gësën, bajle. Mos o zot. Ja, Mos, nuk o, do zot. ai, ai nuk do me Uze, mua. Nuk e di se çka ka ai që nuk do me mua. Bravo, Avera. Kush e mori këtë lojën për një pikë, jeni më të fortë. Kiqe, po nuk qjetë robi shtëpisë kiqe, unë kam me lushtë aty. E di, me dhe dhe i me di. Putheje në faqe, kiqe, vaj lësht. Jo, mo, ama Olsa tani e gjetët kapët objektiv ju tani me Olsi. Po putheje Edhe në kam mua me faqe. Olsi, kapët objektiv ju me Olsi tani.